ta kshatën me kohë. O e di më zemra, e di më. Si qatë shumë që pas na posë për që me ty i koni vetë mi banorë që unë me ty se kom që mirë heqë. Po e disë s'ta kom dhonë mëndësin, s'ta kom thujt një të mënirë që shme kishë prej ti zemrë. Po, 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 mësë më shtimi jo. Qilë do korta që se din kërkosh heqë. Po që kaqë? Po që kaqë, jo si qashmë se ka kalu e shku me harumë është për mu. Për çfarë karta po fjatë të ridona? Edhe më bërë dhe pa mirë që unë s'pëtë më shumë. Nëse vendosni publikisht me përmend karta që karta, është mirë me ndonë publikon? Jo, as me përmend ato sana, as nuk duke përmend. Jo, më është mendime vetë, artiste, s'kom me qa diskutojnë me ato. Po nërma që është mendime e më bërë. Jo, të respekt, shumë falim dhe. Unë kam shumë respekt për ty, po pra ndaj po tham që nuk e besoj që ti ki për qëmë për Elizabetën. Oke, Ani, ashtë të mendoj. Se ki këtë bindje që barë dhe nuk mundet me pas për qëmë për Elizabetën? Se për deri sa o kon me tjetër. Që vetë ta ju më kërë me tjetër edhe kom posë pëlqen për Elizabetë dhe kodë drejten e botë që borë dhe me urë për shumë nëse u konë që atë moment me Fredën, me thonë Fred, unë fale, kom po dhe që tu ka, është dhe që pikë, nuk po mojë me shku, pëlqimi jam, zemrejmë, por rinditë tërkonë. Jina njerë që kuptojmë, apo kuptojmë, nuk ko logikë heqë, hisë ko logikë qëtu që, tash po ko, e, kjo është armë rezervë. Është tas po kokë më kop e ka gjetë tash Elizabetën. Me bumin edhe në femër tjetër, thot kam përqen për to. Pikur që t'ja ka njës kjo përqen, vëllë e prisë ka i mrena. Nuk shka në bardhë. Nuk t'jesin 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 Respekt shumë për mendimin tonë dhe Liridona, që po të emri. Kom pas mundësime të këthy ka kom deshtë tonë, ja ka ju, ja ka veri ju. Po, ma ti e kone që ki këthy ka dush, po jo me ti e fundi që i këthy ka dush, një atës e të majtë. E që, nashtë e ju më kini njove që onën e mirë, onën e buqë, ja kom pas, a më sara, sa lë që a e moce, më kom thonë, nuk tu ti asë më të boj, veç të grithi ka pak. Ajde, rrina që në bërë të troshë që ti qesim na i hantë. O, luash të Ajtë, vazhëm ato sanët të tua fejkë që i kia lotë. Peace. Se pas këm vrejtë në sezonën e dytë, këtë rivalitet ka që madhë mës juve dheva. Ardi, so vrej matët e se gjithë dhe kemi po që sa një vetë mi banur o konë që me bordhe nuk e kom që mirë, se i gjithina për lo, ta një fond apetina pajtu më në myrën e tja petu më kasil, apetina për gjafu, që shto ta ma, me bordhe nuk e kom që një me heqë mirë. Matja zesë vërsez rëmbyesi i zemrave. Ta këna gjithë një amë, Robart. Qysh? Rëmbyesi i zemrave. Ja, me artis. Alla, po mdo këtë që po. Ha, Vlora? Hajde, Vlora, se vetë të ti me të me. Qa thu ti, Vlora? O, Barda, po din, kujna me jajep zemrën e ju. Por në? Zemrën, kujna dorë me jajep. Nuk po din, kujna me jajep se ka bon aftopus. Pa, zhalojnë si autobus e kemë bërë. Të regojnë prajmin tjetër, Vlorë, në qovë se je këto. O, son të ku, këtë kejtë mistera, mistera. Po, po. Të regojnë prajmin tjetër, të përme rakë. Barde, në mes Marias, Fredës dhe Elizabetës, kushtë ka bo mundje mas mire? Për në? Besojmë, nive mirë. Jo, nuk nive, i përmenda jemrët edhe më... Kushtë ka bo me mundje mas mire, në mes Fredës, Marias dhe Elizabetës? Në ndi mirë. Edhe Vlorën pështim që atë? Vlorën s'kom pas se në i ardhisa se Vlorën s'dipse hinë në këtë mes. Ve që keni ndojnë i natë një shtratë atë, s'po ditë në të rinë sezonë. Kemi fletë, unë Vlorën në respektoj shumë, në to s'kom pas se në... Besoj që keme pas në i sen. Po.